Prej më shumë se 3 muaj, Partia Demokratike i ka bërë thirrje mazhorancës për realizimin e disa kërkesave të cilat do të garantojnë votën e lirë të qytetarëve. PDD nga Vlorë, pjesë e protestës në çadrin e Lirisë ngritur nga opozita shqiptare, do të vijojë të mbështesë kërkesat e opozitës drejtuar mazhorancës për zgjedhje të lira dhe qeveri me bazë të gjerë dhe nuk do të hyjë në zgjedhje. Nëse ky kryeministër nuk do t'u japë rrugë kërkesave të Partisë Demokratike, do të qëndrojmë në të njëjtën linjë. Sa i përket mos regjistrimit të PD-s në KQZ për zgjedhjet e 18 qershorit, kështu është shprehur sekretari për marrëdhëniet me publikun në PD Dega Vlorë në emisionin e mëngjesit në Real Televizion, Jero Klok të gazetares Jero Laziaj. Ne jemi pjesë protestës edhe Partia Demokratike Dega Vlorë, do të vazhdojmë të qëndrojmë kërkesës tonë për një qeveri me bazë të gjerë, pasi me këtë kryeministër është armiku më i madh i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Partia Demokratike nuk negocion lidhur me kërkesën e saj, sa i përket largimit të këtij kryeministri, pasi ky u përpoq edhe para pak ditësh të bënte një loj, duke hequr disa nga ministrat e tij. Ajo ishte vetëm dhe thjesht për të hedhur hi syve qytetarëve, duke dashur të mbuloj problemin real që ka sot vendi apo të gjitha qytetet. Largimi disa ministrave, të cilët për të thënë të vërtetën të gjithë tanë të emuar, Partia Demokratike ka deklaruar qëndrimin e saj, nuk është largimi i ministrit të brendshëm zgjidhja e problemit, zgjidhja e problemit është largimi i kryeministrit, pasi ky është regjizori edhe koordinatori i vjedhjeve dhe i dirigjimit të vjedhjes së votës së lirë të qytetarëve. Po çdo të thotë, mos regjistrimi i partisë më të madhe opozitare në zgjedhje, për të zërave kundër, sekretari për të Dega Vlorë tha se ajo çfarë mbetet në unison, është mos pjesëmarrja e PD dhe aladve të saj në zgjedhje i bën të pamundura ato. Ka mendime pro dhe kundër qëndrimit si të Partisë Demokratike dhe të mazhorancës, por unë mendoj që një vend antar i NATO-s, mos pjesëmarrja e partisë më të madhe opozitare dhe tashmë e të gjithë opozitës nuk është një gjë për të krenuar, nuk është një gjë për të hedhur benzin zjarrit që ju edhe po mos të regjistrohemi, ne do shkojmë në zgjedhje dhe zgjedhja do të mbahet në këtë datë. Mendoj se këtu ka vend për diskutim dhe mendoj që zgjedhje pa Partinë Demokratike dhe aleatët e saj nuk do të zhvillohen në këtë vend. Lidhur me ndërhyrjen e faktorëve ndërkombëtar, Hoxha tha se deri në 18 prill, ditë në të cilën përfundon afati zyrtar për regjistrimin në KQZ, nuk do të ketë ndërhyrje të asnjë faktori të jashtëm apo të brendshëm. Gjithsesi ndërkombëtarët e kanë dhënë mendimin e tyre që fati i zgjedhjeve të lira e të ndershme mbetet në dorë të faktorit të brendshëm, çka për Hoxhën do të thotë se është kryeministri ai i cili duhet të ketë vullnetin për t'i garantuar ato. Partia Demokratike i qëndron kërkesës së saj, afati limiti i regjistrimit të partive në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve është data 18 prill, sa u përket koalicioneve. Në qoftë se Partia Demokratike do të shikojë që ky kryeministër nuk do t'i japi rrugë kërkesave të Partisë Demokratike, mendoj që do të qëndrojmë në të njëjtin linjë që jemi duke bërë publik qëndrimet tonë sa i përket mos regjistrimit të Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet e 18 qershorit 2017. Deri në afatin kohor limit të regjistrimit të partive në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, duke përmbushur kështu një detyrim ligjor, nuk do të ketë ndërhyrje direkte të faktorëve, nuk do të thosha vetëm të ndërkombëtarëve, por të faktorëve në përgjithësi, duke përfshirë edhe ndërkombëtarët, pasi deri në këtë datë ka hapësira që kërkesat... Cila është data? Data 18 prill. 18 prill. Pra, deri në këtë datë ka hapësira që kryeministri i vendit edhe mazhoranca në tërësi të reagojnë. Një pjesë e mazhorancës është për të theksuar se ka dhënë sinjale pozitive duke pranuar se mos pjesëmarrja e opozitës në zgjedhje nuk është një gjë për t'u lavdëruar, nuk është një gjë për t'i bërë jaon, por është një mundësi që të ulë në tryezën e përbashkët për të diskutuar dhe mendoj se kërkesa e Partisë Demokratike për largimin e këtij kryeministri do të jetë pika një e diskutimeve nëse do të ketë një tryezë, qoftë me
partitë politike dhe mbas datës 18 prill qoftë me të gjithë faktorët duke përfshirë këtu edhe faktorin ndërkombëtar. 18 prilli është afati i fundit zyrtar për regjistrimin e partive politike në KQZ, ndërkohë Partia Demokratike vijon me qëndrimin për mos pjesëmarrje në zgjedhje, nëse nuk plotëson kërkesat e parashtruara nga opozita shqiptare.